përse quhet Jezusi, Biri i Perëndisë. Në testamentin e ri, Jezusi identifikohet vazhdimisht si Biri i Perëndisë. Por apologjetët musliman zakonisht theksojnë faktin se në Bibël, shumë njerëz të tjerë quhen bi të Perëndisë. Pra, përse titulli Biri i Perëndisë është kaq i rëndësishëm për të krishterët. Për të kuptuar përse Jezusi quhet Biri i Perëndisë, duhet të shohim mënyrat e ndryshme që njerëzit mund të jenë fëmijë të Perëndisë sipas Biblës. E para, qenjet njerëzore në përgjithësi quhen fëmijë të Perëndisë. Tek veprat e apostujve në kapitullin 17 Pali na thotë: "Në të ne jetojmë, lëvizim dhe jemi. Perëndia është krijuesi ynë dhe ai na ndihmon gjatë gjithë jetës tonë." Ideja është se ashtu si një baba njerëzor siguron për familjen e tij, Perëndia siguron për ne, edhe pse në gjëra shumë më të rëndësishme. E dyta, edhe qenjet shpirtërore gjithashtu jetojnë dhe lëvizin dhe kanë qenjen e tyre tek Perëndia. Tek Jobi në kapitullin 1, engjëjt quhen bi të Perëndisë, jo vetëm sepse Perëndia i krijoi dhe i mbështet ata në ekzistencë, por gjithashtu presupozohet dhe për rolin që kanë për të kryer urdhërimet e Perëndisë. E treta, kombi i Izraelit quhet Biri i Perëndisë. Tek Eksodi, në kapitullin 4, Perëndia i thot Mojsiut që ti thot Faraonit: "Kështu thot Zoti, Izraeli është biri im, i parlinduri im." Gjithashtu dhe tek Ligji i Përtërir në kapitullin 32, Mojsiu i drejtohet kombit të Izraelit duke i thënë: "Ke lënë pas dorësh këmbin që të ka pjell dhe ke harruar Perëndin që të ka formuar." Pra kombi i Izraelit nuk ishte një kombi i krijuar dhe i zhvilluar natyralisht. Perëndia e krijoi këtë komb nëpërmjet ndërhyrjes hyjnore dhe rrjedhimisht ishte aty Izraelit. E katërta, trashëgimtari i mbretërisë së Davidit, mbreti i cili ishte një pasardhës i mbretit David, u quhet Biri i Perëndisë sepse u vendos në fronin e tij nga Perëndia dhe duhej të drejtonte nën autoritetin e Perëndisë si përfaqësues i Perëndisë. E pesta, njerëzit që pasqyrojnë vullnetin e Perëndisë në veprat e tyre mund të quhen bi të Perëndisë, përderisa kjo u jep atyre një lloj ngjashmërie. Prandaj Jezusi thotë gjatë predikimit në mal: "Lum ata që përpiqen për paqen, sepse ata do të quhen bi të Perëndisë." Këtë pjesë e lexojmë në Ungjillin sipas Mateut në kapitullin 5 në vargun 9. Pra, fraza Biri i Perëndisë mund të ketë shumë llojshmëri kuptimesh. Përse këmbgulin të krishterët që ta quajnë Jezusin Biri i Perëndisë? Jezusi është Biri i Perëndisë në një kuptim hyjnor. Kjo është pozita e tij në Trinitet. Në shekullin e parë shumë njerëz kishin mendimin se djali ishte ai që vazhdonte traditën familjare. Në atë kohë fëmijët nuk shkonin në shkolla, por bënin atë që bënte familja e tyre. Nëse babai juaj ishte kasap dhe ju do të ishit kasap, dhe nëse babai jut ishte bukpjekës dhe ju do të ishit bukpjekës. Në këtë kuptim, të thuash që dikush është Biri i Perëndisë nënkupton se ai bën punën që bën dhe Perëndia. Dhe kjo ishte pikërisht ajo se çfarë pretendoi Jezusi për veten e tij. Sipas Biblës dhe Kuranit, është Perëndia ai që i ringjall të vdekurin. Por tek Ungjilli sipas Gjonit, në kapitullin 5, Jezusi thotë se është ai që do t'i ringjallë të vdekurit në ditën e ringjalljes. Sipas Biblës dhe Kuranit, Perëndia është gjykatësi përfundimtari të gjithë njerëzimit. Por tek Ungjilli sipas Mateut, në kapitullin 25, Jezusi u thotë ndjekësve të tij se ai do të jetë gjykatësi përfundimtari të gjithë njerëzve. Sipas Biblës dhe Kuranit, Perëndia është ai që në fund i fal mëkatet, ndërkohë Jezusi pretendon tek Ungjilli sipas Markut, në kapitullin 2, se ai është i vetmi që fal mëkatet. Pra Jezusi bën ato gjëra që vetëm Perëndia bën. E vetmja mënyrë që dikush mund të bëjë të njëjtën punë që bën ati, është që ai të ketë natyrën dhe atributet e atit. Jezusi pretendoi se ka këtë marrëdhënie unike me atin. Tek Ungjilli sipas Mateut, në kapitullin 11, në vargun 27, ai thotë: "Çdo gjë më është dhënë në dorë nga Ati im, dhe asnjëri nuk e njeh Birin përveç Atit, dhe asnjëri nuk e njeh Atin përveç Birit dhe Atit të cilit Biri don t'ia zbuloj." Kjo marrëdhënie ka ekzistuar gjithmonë. Këtë e lexojmë në vargun hyrës të Ungjillit sipas Gjonit. Në fillim ishte fjala, dhe fjala ishte pranë Perëndisë, dhe fjala ishte Perëndi. Ai ishte në fillim me Perëndin. Të gjitha gjërat u bën me anë të tij, dhe pa atë nuk u bë asnjë nga ato që u bën. Fjala, Jezusi, Biri ishte me Perëndin dhe fjala ishte Perëndi. Si mundet fjala të jetë me Perëndin dhe të jetë Perëndi? Kjo gjë ka kuptim vetëm nëse e mendojmë në konceptin trinitar. E njëjta vështirësi lind me termin Biri i Perëndisë. Njerëzit pyesin, çfarë ishte ai, Perëndi apo Biri i Perëndisë? Konfuzioni krijohet sepse njerëzit dëgjojnë termin Biri i Perëndisë dhe mendojnë se Perëndia krijoi një lloj pasardhësi të veçantë. Të krishterët nuk pretendojnë se Perëndia krijoi një birë si një pasardhës. Ne pretendojmë se brenda të njëjtës natyrë apo thelb të Perëndisë, Biri është përjetësisht me Atin. Pra, mund të flasim në lidhje me Jezusin që është Biri i Perëndisë, sepse ai është brenda Trinitetit. Ai është Biri i Atit, por ai është Perëndi, sepse ai ka të njëjtën natyrë hyjnore si edhe Ati. Për disa arsye, miqtë e mi muslimanë kundërshtojnë një marrëdhënie të tillë të përjetshme.
Por derisa këta miqtan musliman të mos thonë më se Kurani është një libër i përjetshëm që bashkëton përjetësisht me Allahun dhe buron përjetësisht nga Allahu, më duhet të theksoj vazhdimisht hipokrizinë e tyre. Pra, Jezusi është biri hyjnor dhe për shkak se ai është biri hyjnor, ai është shembulli më i madh i birit të Perëndisë në të gjitha kuptimet e tjera që kemi parë. Qenjet shpirtërore quhen bijë të Perëndisë, por Jezusi është qenia më e lartë shpirtërore. Njerëzit janë quajtur bijë të Perëndisë, por Jezusi është qenia njerëzore më e shkëlqyer. Pasardhësit mbretëror të mbretit David quheshin bijë të Perëndisë, por Jezusi është Mesia, pasardhësi mbretëror i përjetshëm i mbretit David. Kombi i Izraelit quhej biri i Perëndisë, por Testamenti i Vjetër thotë se vetë Mesia është Izraeli i ri. Njerëzit që pasqyrojnë karakterin e Perëndisë në veprat e tyre quhen bijë të Perëndisë, por Jezusi është pasqyrimi i përsosur i karakterit të Atit, aq shumë saqë ai thotë tek Ungjilli sipas Gjonit, në kapitullin 14, në vargun 9. Kush më ka parë mua, ka parë Atin. Pra ky është kuptimi biblik i termit biri i Perëndisë. 6 shekuj më vonë del Muhamedi dhe shpall surën El-Enam, surën 6, vargu 101, në të cilin thotë: Ai është krijuesi i qiejve dhe i tokës. E si mund të ketë ai fëmijë, ndërkohë që nuk ka bashkëshortë? Nga të gjitha kuptimet e ndryshme të termit biri i Perëndisë që jepen në Bibël, a ka të bëjë ndonjë prej tyre me faktin se Perëndia kryen marrëdhënie seksuale me një grua për të prodhuar një pasardhës? Jo, është diçka që të krishterët nuk do ta thoshin kurrë. Por si pas Muhamedit, është ajo që duam të themi kur përdorim termin biri i Perëndisë. Dhe kjo është një provë shtesë se Muhamedi ka qenë një profet i rrëmë.